çdo ndotje mjedisit shoqërohet me efektet e saj në mjedisin pritës. Për ujrat e ëmbël sipërfaqësor, efektet kryesore janë eutrofimi i ujrave dhe shpërlarja acide. Eutrofimi është fenomen ku ka si origjinë ndotjen e ujrave kryesisht nga shkarkimet e ujrave të zeza urbane apo si rrjedhim i aktiviteteve bujqësore nga drenazhimi i tokës bujqësore. Fenomeni i shpërlarjes acide i njohur më tepër në industri dhe në minerale të veçanta është efekti që shkaktohet në ujrat e shkatrimit të drenazhit acidik të mineraleve direkt në mjedis pa kryer më parë asnjë trajtim paraprak të tyre. Ndryshe shpërlarja acidike njihet edhe si efekt yellow boy me emrin element ushqyes. Në ujrat konsiderohen komponentet e tretshëm të azotit dhe të fosforit në to. Quhet kështu sepse është komponent përcaktues në kushte specifike. Shpejtësia e procesit të fotosintezës dhe rritja e bindësisë në ujra, ku shpejtësia e rritjes së algave është shumë e madhe, ndodhi ashtu quajtur lulëzimi i algave si pasojë e të cilës pamja e ujit ndryshon duke bërë atë jeshil, i turbull dhe viskoz. Eutrofikimi i ujrave për shkak të ndotjes antropologjike quhet nganjëherë edhe eutrofikim artificial ose kulturor për të dalluar atë nga rritja graduale shumë e ngadalt e shkallës së eutrofimit të liçenit për shkaqet natyrore të moshës së tyre. Rreshtet që bien mbi sipërfaqen e tokës tresin mineralet gjatë depërtimit në tokë. Në zonat e virgjëra, përbërjet kimike të ujrave varen kryesisht nga dheri i tokës dhe shkëmbimi amor poshtë saj, duke bërë që niveli i ushqimit të jetë i ulët, vendbanimi dhe shfrytëzimi, shpyllëzimi shoqërohet, zhvillimi poqësor dhe urbanizimi nxit shpërlarjen e lëndëve të ushqyeshme në lumen dhe liçene. Një gjë e tillë nxit rritjen e bimëve të tjera ujore dhe me radhë të organizmave të sipërfaqes të nxitxhirit ushqimor ushqyes. Ky proces njihet me emrin eutrofikim kulturor. Rritja e biomasës dhe dukuria shoqërore e eutrofikimit janë më të zakonshme në liçenet dhe në zonat bregetare, pa ngrykave derse të lumenjve. Fosfori dhe azoti janë të ushqyera që nxisin këtë prodhim të lartë biologjik, pasojat ekologjike të eutrofikimit kulturor të shkaktuara prej sasive të larta ushqyese mund të provokojnë ndryshime në strukturave biologjike, ku mbizotërues bëhen algat. Ujrat bëhen të turbullta, algat blu, të gjelbra, zhvillohen shumë shpejt duke shkaktuar formimin e shkumbave dhe helmeve të fuqishme për kafshët dhe njeriu. Kalbëzimi në fund shkakton uljen e oksigjenit me vlerë të paramenduar për botën e gjallë. Nivelet e ulta të oksigjenit shpejtojnë çlirimin e fosforit prej sentimentalve duke nxitur më tej prodhimin e fotosintezës, duke ndikuar në uljen e vlerave përdoruese dhe estetike të ujrave.